Kishin gjenisje mjaftë e mirë ekipit Vllaznisë, por nuk arriti ta mbaj ritmin e durë dhe përfitoj Besilidhja që fiton gjithë takimin. Në radhë të parë rrimi Besilidhja përfitojnë, në radhë dytë gjë e ma kërësore dhe të shprej një sot ekipi kolit shumë mirë. Së ndetë në grejtë që të regojë sot fushë ishte ajo që unë preqa. Në preqa në gjithë lojnë aty me Besilidhja, të pas përësysh Besilidhja e dina budgetin e saj. Por, thamë që kena bëjnë një ndeshje të mirë, disa gabime në ishën ta që na nga goditen, po ashtu që ose ju nuk ishit të dhe vute dhe rejë dhe vetë, po të shifë një tabelin e pikve, në anja jonë është një pakti që Vllaznisë? Jemi ngarkuar, po ishim shumë ngarkuar sot nga arbitrimi. Thash, po tash ishte herë, është një nuk di si më avuam. Po ajo na do bëj punën tonë, thash. Djem bën difunin lloj karakteri sot. Nga gjitha drejtimet, çelëm me dy të gjana të vogla, por shpresojmë që ekipet do rrit ditë ditë dhe nëse që do vinë, thamë që do bëjmë këtë. Kjo është reale, profesor, pas zhgënjimit në mesin e parë në shtypimet e utën. Në transfert në Tiranë dhe sot me Besilidhjen, skuadra ka arritur të dukshme. Sa do të arrita ta kompenzojë dhe ku do të vi fitoria e parë? Që kampionati është i gjatë. Ne do të mënojmë për ditë që me arrit këto objektiva që kena pas. Ne është tjetër shpresoj që edhe publiku të jenë ta kenë këtu gjatë gjithë lojës. Dhe bëjmë një meshë dinitoze me Kamzin dhe pse jo ta fitojmë. Ndryshe nga herë tjera, gjithmonë Vllaznia ka shkëlqyer periudhën e fundit sonde e kundërta. Shiko. Edhe kena përmysë në periudhën e fundit rezultate. Shiko. Thash, to personal nuk në juve që ne me pas ato rritmin e durë, sepse lojtarët ishin të lodhë këtë personalet dhe ishte problemi që në fazën e mbrojtjes ne ishim ma shumë statik, duke mos pas dëshirë të pjesa me bërë personalet, sepse sot mund të kisha marru në lojen me vetëm me djemë të ri, po të mërëshim ashtu si ishim të mërë të i periodet e para, por thash, kjo është loja pas e bojnë dhe dikush do fitojnë. Sukcese, profesor. Faleminderit.